Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë quhem Jorgjina Selmani dhe kjo është videoja ime e parë për YouTube. Kishte shumë kohë që e mendoja që të hapja një kanal, edhe më në fund ja ku jam. Edhe në këtë video të parë timen, mendoj që t'ju flas për atë që ju më keni pyetur më së shumti në Instagramin tim, për floket. Ky është floku im natural. Unë nuk përdor extension sepse ka shumë vajza që më shkruajnë në Instagram dhe më thonë se ku i blen extension që duken kaq natyrale. Nuk përdor dhe nuk kam përdorur. Një laj flokët 2 herë në javë ose maksimumi 3 herë në javë. Përsa i përket shampos që më përdor, është një shampo shumë e thjesht e markës Head & Shoulders. Edhe kam zgjedhur të përdor këtë që është me vaj kokosi. Mund ta gjeni në çdo supermarket, në çdo vend të botës, mendoj që e ka këtë. Ndërsa, për sa i përket balsamit, përdor një balsam të markës Pantene, edhe ky është shumë i thjeshtë, mund ta gjeni edhe këtë në çdo supermarket. Arsyeja pse nuk përdor të dyja shampo dhe balsamin të njëjtës firmë për firma të ndryshme, është sepse nëse i përdor të njëjta, floku më bëhet më shumë yndyrë, por nëse i miksoj, është shumë okay pa yndyrë. Në momentin e tharjes së flokëve, për para se t'i thaj, unë i spërkas pak flokët me vaj argani, është ky këtu, besoj që e shikoni. Arsyeja pse përdor vaj argani është sepse e ushqen dhe jep një shkëlqim shumë të madh flokut, e bën atë më të shëndritshëm, gjithashtu ndihmon edhe në zbutjen e lëkurës së kokës, jo vetëm të flokëve. Vaji arganit gjithashtu ndihmon në hidratimin e flokëve gjatë gjithë vitit, sidomos në stinën e verës dhe në stinën e dimrit, ku janë dy stinët që floku ka më shumë probleme, nga dielli apo nga i ftohti. Ju sugjeroj të gjithëve vajin e arganit. Ngjyra ime natyrale e flokut është ngjyra kafe e errët, diçka e tillë ose gështenjë e errët, por unë kam shumë të zeza sepse i lyej me këna, nuk e di nëse ju mund ta dalloni dot ngjyrën edhe shkëlqimin. Hera e fundit që i kam lyer flokët me këna ka qenë në shtator të vitit të kaluar, mos gaboj, në fund të gushtit ose në shtator. Go, mama! Bëjë qik, po bënë a shuti. Qesh pak? Edhe tani momentalisht më ka dalë diku te 4 gisht. Në kamera nuk e besoj se dallohet, por po ta shikoni në dritën e diellit dallohet. Arsyeja pse nuk i kam lyer dhe kam ndenjur ka gjatë është sepse në supermarketet që kam kontrolluar këtu afër, edhe në Amazon nuk kam gjetur këna që unë përdorja në Shqipëri. Nuk dua ta ndryshoj, sigurisht tu mund të ketë shumë herë më të mira se ajo që unë përdorja në Shqipëri, por nuk dua ta ndryshoj sepse floku im është mësuar me atë. Nëse do të gjej një foto, sepse momentalisht nuk kam këna, nëse do të gjej një foto në Google, do të mundohem ta vendos tek video për ta parë se cilën përdor. Është shumë e lirë. Mos gaboj, kushtonte 3000 lekë të vjetra pakoja dhe ka 6 copë. Kënaja për vajzat që ndoshta nuk e din, vjen në formën e pluhurit. Madje është në pluhur ngjyrë jeshile, pavarësisht se ngjyrën floku e ka të zezë. Në momentin e lyerjes, unë i hidhja të gjitha pakot e kënas, pra një pako e madhe ka 6 copë brënda. Duke që se unë kam një flok shumë të gjatë, më duhet që t'i hidhja të gjitha, të 6-ta, në një tas të madhe, e përzeja me pak ujë, sa ajo të bëjë në formë kremoze. Dhe dua të theksoj që brënda në tas, unë hidhja gjithmonë një vez të plot dhe 2 ose maksimumi 3 lukë gjelle me vaj ulliri. Arsyeja pse hedh vez dhe vaj ulliri është që t'i jep shkëlqim flokut dhe t'a mbar shumë të bukur. Kam dëgjuar disa vajza që në momentin që lyejnë flokut, pra përgatisin kënaqën për të lyer flokut, përdorin çaj. Në vend të vezës dhe vajt ullirit i hedhin çaj. Por kjo e bën flokun që të jetë shumë i ashpër, pra nuk është një ide e mirë. Ju sugjeroj që të hidhni vezë edhe vaj ulliri. Më duhet të theksoj që kënaja është shumë e vështirë për të dalë nga floku, pra nëse unë dua të bëj një flok bjond apo një ngjyrë tjetër, është shumë e vështirë, për mos të thënë që nuk bëhet. Nuk është vetëm në ngjyrën e zezë, në mosgaboj. Ka disa lloje, është në ngjyrën e kuqe, është në ngjyrën bjonde, është në ngjyrën kafe edhe të zezë. Të paktën këto 4 di unë që. Maska që mua më ka ndihmuar shumë, po shumë në rritjen e flokëve, është maska me rozmarin.
Pra, vetëm me rozmarinë edhe me vaj ulliri dhe sot do të tregoj se si ta përgatisni dhe ju atë, është super. Të vetmet gjëra që neve na nevojiten për të përgatitur këtë mask është rozmarina, vaj ullirit, një vazo boshe, edhe letër alumini. Atëherë, marim rozmarinën, vetëm kaj që na mjafton, unë kam këputur 3 dega të vogla, si që mundi shikoni, i këputa dje dhe për këta arsye i vendosa në ujë, kjo gota nuk në nevojitet më. Rozmarinën, nëse dëshironi, mund t'ja hiqni të gjitha këto gjethet e vogla një nga një, ose mund t'a fusni në vazo edhe me gjithë kërcel, pra është okej, edhe kërceli është i bën mirë. Unë po e fus me gjithë kërcel, që mos t'i heqë të gjitha një nga një tani, kështu. I shtyni pak me dorë, sepse ajo ngrihet sipër. Rozmarinës duhet i shtojmë brenda në vazo vajin e ullirit. Në qoftë se ju keni vaj ulliri bio, do të ishte super, kurse ky që kam unë është thjesht i bler në supermarket. Do t'i shtojmë vaj ulliri derisa të mos kenë dalë majat e rozmarinës sipër. Pra, rozmarinën e mbulojmë me vaj ulliri. Kështu. E mbyllim vazon fort, në mënyrë që kur ta përzjejmë, mos të derdhet. Edhe duhet ta mbështjellim me letër alumini. Duhet të mbështjellet mirë, që mos të duket fare. Komplet. Nga të gjitha anët. Kështu. Tani, këtë vazo që ne sa po përgatitëm, duhet të vendosim në një vënd të erët, që të mos ketë dritë, dhe duhet lënë aty për 20 ditë. Pra, 20 ditë është mjaftueshëm që vaj i rozmarinës tashmë të jetë gati. Kështu të mbështjellë. Për t'ua treguar juve se si do t'jetë përfundimi i këtij vaj, unë për para 20 ditve kam bërë një tjetër. Njësoj se që bëra këtë sot, edhe do t'a hap tani që t'ua tregoj. Në momentin që ju do t'a lini këtë vaj në një vënd të erët, duhet që her pas heret, një her në 3 ose 4 ditë, t'a përzjeni, kështu, vetëm pak, edhe ta lini përsëri në vendin ku e keni lënë errësirë dhe pas 40 ditësh duhet ta hapni. Ndërkohë për t'ua treguar siç thash, unë po hap këtë. Ky është vaji që sapo përgatitëm, ta lëm këtu dhe le të vazhdojmë me hapjen e këtij tjetrit që siç thash e kam përgatitur përpara 40 ditëve. Okej, ja ku është. Këtë më duhet një tas, më vonë do t'a hedh në një, ndoshta në një spray të tillë që ta kem më të thjesht për të spërkatur flokët, edhe juve do t'u sugjeroj që ta hitni në një vend të tillë, por për t'u shpjeguar më mirë, unë po e hedh në tas, edhe për këtë gjë në nevojitet një kulesë qumshti, nëse do ishte pak më vogël do ishte më mirë, po është okej edhe kështu. E hedhim me kujdes. Së bashku me rozmarinën. Okej. Ka akoma, por s'ka problem, ta lëmë herë. Rozmarina nuk na nevojitet më, kështu që do ta flakim. Dhe ky është vaj. Ka erën e rozmarinës, nuk vjen më erë vaj ulliri, është totalisht vaj rozmarine. Mund të shihni këtu. Vajin e rozmarinës duhet ta përdorni për para se të laheni,
Nëse dëshironi mund ta përdorni në darkë, pra të lyeni komplet flokët me këtë, të kapni flokët opus, të flini dhe në mëngjes e zgjoheni dhe lani flokun, ose mund ta përdorni edhe gjatë ditës përpara dushit, mjafton që të rrinë të paktën 1 orë në flokë. Pra, sikurse e pat, vaji i rozmarinës ishte sekreti im, le të themi, pasi tashmë nuk është më sekret i rritjes së flokëve. Nëse do ta provoni, keni ndonjë pyetje apo diçka të paqartë, mund të komentoni aty poshtë ose mund të më shkruani, mund të më dërgoni një mesazh në Instagramin tim Georgina.Selmani, pasi aty jam më aktive dhe sigurisht do t'ju kthej përgjigje. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, mund të më bëni një like edhe subscribe, pasi me këtë gjë do të më ndihmoni shumë. Shihemi në video të tjera në ditët në vijim. Pafshim. 1 hour later.